Ambasadori amerikan Donald Liu ka kritikuar disa deputet dhe persona publik të cilët janë pozicionuar publikisht kundër komunitetit LGBTI. Në një intervistë ndërkombëtare në Kuvendin e Shqipërisë kundër diskriminimit të këtij komuniteti, Liu nuk harroi të përgëzoi edhe guximtarët. Vetëm pak prej tyre kishin vërtet kurajo. Mund të përmend Igli Totezani, Vasile Kahusi, Elona Gjebreja, dhe Ota Gjaqka. Kemi ndjekur debatin e nxitur nga komentet e bërë nga Yli Manjani, Tritan Shehu dhe Oriola Pampuri. Shpresoj që drejtuesit politik ta kuptojnë se fjalet e tyre përfaqësojnë jo vetëm bindjet e tyre vetjake, por edhe të njerëzve të cilët janë zgjedhur për t'i përfaqësuar. Shpresoj që edhe politikanët do të jenë tolerantë. Në këtë takim me ashpër me deputetët diskriminues, ishte edhe nënkryetarja e kuvendit Vasili Kahusi. Në këtë kuvend, krah për krah me ne, kanë qenë të ulur kolegë pa integritet, të përfshirë ose të dyshuar për lidhje me botën e krimit, ose të korruptuar, dhe janë pranuar. Dhe nuk na ka ardhur turp që i kemi pasur një pjesë. Ndërsa kur flasim për çështjet e LGBTI-s, ka kolegë të cilët i zë tmerri. Ministri i Arsimit Linita Nikolla u shpreh se përgëzonte drejtuesit e LGBTI-s për iniciativën për dialog nëpër gjimnaze, por tha se edhe vetë ajo ishte vendosur në qendër të sulmeve. Doja të falenderoja këtu edhe Xhenin, edhe gjithë personat e tjerë që kanë shërbyer në 5 gjimnaze të Tiranës përmes shembullit të tyre. Facebooku im u mbush me sulme nga më ndryshmet, që nga fakti që jam katolike, edhe që nga e dyta që përfaqësoj lezhën edhe mirëditën, por gjithsesi këto janë nuk janë momente as për të adresuar me të njëjtën mënyrë gjuhën e kundërshtisë, por janë padyshim momente për të reflektuar në mënyrë që gjërat bëhen më mirë, më qartë edhe pa krijuar probleme. Në këtë takim morën pjesë disa deputet të Partisë Socialiste, PD përfaqësua vetëm nga Rudina Hajdari, ndërsa munguan deputet të LSI-së.